që o bënë që shina në mirë, mirë se arës në videon të jam të rodhës, sot ku me bu të rinjë ka për futbol, edhe shpesë që kini më knoq, like, subscribe, share, comment, gjithë qka. Shrijem pas pak. Ok, falim dhe që i këshurë qita të rika, kom dorëve që më në kualtu që i ditë qita të rika dhe më falë që i ukon mëra në anë shpi, s'ko mujtë me doli ashtë edhe ukon natë edhe ukon shumë laqë edhe mirë mirë.